Yeah.
O, gjëqe, alo. Ai uloni se nuk mund t'inqizojmë këta. Ai uloni, uloni. Policia!
Thank you.
Bravo, bravo! Andrea!
Po janë dhe atë. Zritë një për atë. Hajtë në gjëllë të. Ajde, aspi, ajde!
Shoot, babo. Cia. Oh,
Let's go.
Felicie, mãe. Gracie, mãe. Lubia pička. Haydi Naşko!
Tu be, a bën tullën e be ju qini qa gje? Dedin mi? Thank you.
Thank you.
disperată. Da. Thank you.
Orde. Bravo! Bravo! Bravo!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bravo!